përshëndetje të gjithve. Unë e kam emrin Maridea Çerçizi dhe jam në klasën e parë B. Mua më pëlqen shumë teknologjia dhe qen, si mund të shikoni, unë kam një qen. Por mami tha që librat janë shumë herë më të rëndësishëm. Ne shkuam në dyqan, mami donte një libër tjetër, por unë zgjodha këtë. Po edhe mësuesja donte një libër tjetër që e ka emrin Andreseni. Mësuesja më fal, do e blej herën tjetër.